Jepi krah çfarë që sami. Kush e ka radhën? Ne do ta ndryshojmë pak atmosferën për të ftuar ftuarin ton special, pra, i cili është mjaft i lidhur me muzikën dhe skenat tona. Ftojmë në skenën e Portokallis Kujtim Prodanin. Ta mendosh, Kujtim Prodani, këtë këngë, këndon Enkas ose më saktë ka kompozua Enkas për Portokallin. Por që në përgjithësi... Ne e kemi zakon që i komentojmë. Sukse... Urdo? Mos ka kuptuar moralin e këngës që është me të ngetë. Se ti nuk edhe tek mosha e këngës e këti, do më thënë. Se... Po mirë, Kujtim, edhe për auditorin, por edhe për telespektatorët. Edhe për ty. Edhe për mua. Se për mua ishte kjo kënga? Se kjo thot nga kanë këmbët dhëmbët edhe se kafshojmë do të pjeshkën. Unë si jam as me protezë,
Unë do më thënë po që ashtu, po më ofrove një pjesë ku ne ha me gjithë bërtha. Se thonë që kur njeri u shkon 20 vjeç, fillon në një jetë të re. Filon arin këtu dhe pastaj ja vut me 180 200 orë. Unë jam dakord. Ha? Nuk jam dakord. Jo, një minutë, se s'kam mbaruar akoma. Domethënë, nuk ke ndonjë moral ose qëllim me këtë me fjalë. Nuk e ke për pa qëllim, po ta mua më pëlqen gabare jashtë masë. Duke qenë se ta gallia shin pa gabare, atëherë thash po. Përshtate, po ke kompozoni diçka të thill. Po s'ka të bëj as me ty, as me mua. Pazi, s'ka me ta të huaj. As me ta. Jo, aty ke bim, as me të huaj. Shto, kujtim domethënë, nëse kjo, të falenderoj nga zemra dhe në emër të publikut dhe telespektatorëve për këtë këngë kaq të bukur, sepse kryesisht kur ke ardhur nga Vjena, janë e parë që morë pjesë festivalin e kaluar, këndove atë këngën I Am From Tirana. Po. I Am From Tirana dhe mua pëlqeu sepse jo shumë kush që largohet jashtë këndon me madhe nostalgji për vendin tonë, që është një perlë, një Doni, unë vazhdoj të jem from Tirana, po humori është humor dhe më pëlqen. Po, në rregull. Tani të them unë shumë me fjalë. Ju në Vjenë punoni me euro apo jo? Domethënë në treg në këto me euro. Me euro. Me në këtu në Shqipëri euro them ja koma. Dgjoj, për shkakun se kam nja 1000 euro, kështu mund mi bësh vetëm 1000 euro nëse më jep 1000 euro, do i flet edhe unë fjalë. Po, tash këto se ku ja ke marrë? Ke marrë ato gjë kosovarëve? Ku jam? Se ti kosovarëve. Ku ti se ku jam? Unë kërkova 1000 euro, kështu që kam 50 që ma bëj një tekë. Ja ke marrë kosovarëve, jo ke bërë ta bëjnë. Kujdes, janë janë të dy djalë. Po një minutë, mos më merr, janë Regoni. Urdha. Ika, mos më merr me ty. Kalofshi mirë, mirupafshi. Ciao.